Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënje për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Të gjithë i konsumojmë hudhrat, por askush nuk e di se çfarë i shkakton zemrës tuaj. Ja e vërteta. Të gjithë e dimë se është e shëndetshme, dhe tani është e konfirmuar zyrtarisht. Ja çfarë është e gjitha. Organizata Botërore e Shëndetësisë, kohët e fundit njoftoi se hudhra si një shtesë ushqimore është një ilaç i madh në luftën kundër hiperlipidemisë dhe arteriosklerozës. Hudhra është një burim i shëndetit. Si një shtesë ushqimore rekomandohet për pacientët që vuajnë nga yndyra e tepërt në gjak, problemet vaskulare dhe presionin e lartë të gjakut. Me e thyu është udhëheqësi i ulëmtimit, i cili ka sjell dëshmi të reja për përfitimet e hudhrës në trajtimin e sëmundjeve të zemrës. Shkencëtarët ndoqën gjendjen e 55 të pyetura të moshës 40 deri në 75 vjeç, që vuajnë nga presioni i lartë i gjakut, obeziteti dhe kardiokirurgia. Sasia e yndyrës dhe e kalciumit në arteriet e tyre matet. Ulëmtimi zgjati për një vit. Një grup i jepet një placebo dhe të tjerëve i jepen 2.4 mg ekstrakt e hudhre. Në to presioni arterial u ul me 80%. Është zbuluar edhe për efektin antibakterial. Duke parandaluar presionin e lartë të gjakut në arterie, ajo ndëngadaleson zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Hudhra është një rroje e shkëlqyeshme e shëndetit. Hudhra nuk duhet të jetë vetëm një ilaç, por një parandalim i shkëlqyer. Pra, mos prisni që të jetë vonë. Menjëherë shtoni atë në ushqimin tuaj të përditshëm.